sepse jam distancu, se unë e kom bo shumë, kena bo shumë lojra e gajë me ta, kemi respektu, një moment dhe të më kom thonë diqka cilë, ajo është një keq, nga i moment, unë kom reflektu se më ka orë kesin, një me e kom vendu, së kom dosh me amojt atë presen se e kësha bon, dosh të me dorë për i vetës, dhe përshka këtë respektit të ndaj vajzat shpiz, jëmë tërhek, dhe kur jëmë tërhek, e kom lënë me reflektu edhe kom lënë dë vetët. Për më një ajo mirë. Por kam me shku nese me diskutu me të. Po me rosë diskutova, apo nuk, ma? Fore me rosë, fore me rosë, e thash, për zë të fëmire me rosë, ma. Zdo e pës më kur gjë. Ok. Njërë të shetërin bashkë. Në flim gjumë të ne. Ma prëmë të anë. Më pus. Më do. Më? Më do. Kam shqirt. Të e unë. Po të pëse e ndyshën? Po unë një pysë gjithë marë më do. Vlastohëm. Se dhe shoj? Nuk të shoj, duhet do vi një moment që do më njohësh pa më rakë. Ndikojmë fjallë, ndikojmë shumë pasko nëjtë. Një shumë bezdisur u fletë më të dhishe. Kuptan, një shumë bezdisur u fletë më të dhishe. Të latën... Të latën... Vërte, të... No, nuk janë vërteta. Ndikon, ndikon të të. Ndikon për nëjëzë. Kë shumë nga bëjmë. Mirë që e folë, dhe me bu mësë me folë tani të kapë në lefe. No, ti pas me farë. Farë.